Sko dalën dyshe. Udha e mbarë se erdh prand vera, shko dalën dyshe të flutrue, prej misirit në dhejna tjera, fusha e male të kurkue. Shqipni shko pra fluturim, shko në shkoder në gjytet tim, shëndet prej meje të mi falësh, sa i shpiz vjetër ku jam le, me ato vende rreth për falësh, ku kam shkue kohën e re. Atje shko, pra fluturim, falë me shëndet gjytetit tim, me ato male, me ato kodra, me ato pronje rreth për falësh, në ato fusha që më ka shkodra, të lullzueme, aty të ndalësh, të këndue me ambëlcim, falë me shëndet gjytetit tim. Të mu ishe edhe unë me fluturue, do ishe edhe unë me unis me ty, do ishe në shkodrë me kalue, me e pa prap atë vend me sy. Por ti shko, fluturim, e ti qajma halin tim, dhe kur të mërish në fushë të rmajit, dalën dyshe, ullu me pushue, kam dy vore në atë vend vajit, të nanës e të babës që më kanë mjerue, qaj me zatë për malë shumë shqim, një kangë tanden gjithë vajtim.